Përshëndetje të nderuar shikues, do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër sipas meteoalb. Vendin do të jetë në mbizotrimin e motit të kthjellët dhe vranësirave të pakta në Bregdet dhe zonat e ulta. Ndërsa me kthjellime dhe vranësira disi më të shpeshta, do të paraqiten zonat malore përgjatë shtrirjes lindore. Pjesa e dytë e ditës do të vijojë me të njëjtat kurse të qëndrueshme meteorologjike, ku moti i kthjellët dhe temperaturat e larta do të jenë dominante në të gjithë territorin. Temperaturat e ajrit do të pasojnë rritje në vlerat minimale dhe në ato maksimale, duke u luhatur nga 11 gradë Celsius deri në 35 gradë Celsius. Era do të frymë satare dhe her pas here fort me shpejtësi mbi 30 km për orë nga drejtimi jugor dhe jug perëndimor, duke krijuar në brigjet e tare një dallgëzim treball. Le të njemi tani me motin për ditën e hënë në vendin tonë. Sipas meteoalb, vjen ndërprtimi i të nxehtit saharian në mesdhet, duke bërë që Shqipëria të mbizotrojë nga moti i kthjellët dhe temperaturat e larta. Orët e pasdites do të sjellin vranësira të lehta dhe kalimtare nëpër të gjithë territorin, ku më theksuara vranësira do të jenë në skajin verior dhe verilindor. Megjithatë, nuk priten reshje në territor. Ky stabiliteti i atmosferës do të na shoqërojë edhe gjatë natës. Temperaturat e ajrit do të rriten në vlerat minimale dhe maksimale, duke u luhatur nga 12 gradë Celsius temperatura minimale në Peshkopi deri në 36 gradë Celsius vlera maksimale në Berat. Era do të frymë satare në tokë dhe deri e fort në det, duke arritur shpejtësi mbi 45 km për orë nga drejtimi kryesisht jugor. Përpasoj në brigjet adriatikute dhe jonin do gjenerojnë një dallgëzim 3 deri në 4 ball. Tani do të njihemi në motin për nesër në rajone dhe Europë. Sipas meteoalb, zhvillimi i një shënde të presionit ullët atmosferik, përkatësisht në veri dhe verilindjet të kontinentit, do të kushtëzojë mot të paqëndrueshëm në gadishullin skandinav dhe Europën lindore, duke sjellë rreshtje të dendura shiu dhe mini suhi breshëri. Ashtu alpet europiane si edhe zonat përreth tyre do të përfshihen nga shira intensiv dhe suhi të fortë aere, duke krijuar probleme në disa zona. Në ndikimin e motit të kthjellët dhe temperaturave të larta do të paraqiten gadishulli i Ballkanit, gadishulli Apenin, si edhe brigjet e detit të zi. Të nderuar shikues, kjo është moti për ditën e sotme, bashkë do të jemi sërish nesër.